Ajo vjen para se të lindë dielli, duke kaluar lagje të tëra vetëm për të qenë aty ku është më e padukshme. Por gjithçka ndryshon kur një gjest i vogël butësie zgjon xhelozinë e dikujt që gjithmonë ka dashur të vërehet, por kur nuk është zgjedhur. Një akuzë mizore kërcënon t'i heqë jo vetëm punën, por edhe dashurinë e një fëmije që mësoi kuptimin e vërtet të fjalës nën. Dhe kur e vërteta shpërthen më në fund, askush në atë shtëpi nuk do të shpëtojë pa u prekur nga tronditja. Nëse kjo histori ju interesoj, mos harroni të abonoheni në kanalin ton dhe na tregoni nga cili qytet po e ndiqni, duke vazhduar. Mëngjesi në Tiranë ishte ende i errët kur Mariana zbriti nga autobusi i dytë. Duke rregulluar çantën e saj të vjetër prej stofi në shpatull dhe duke tërhequr xhaketën e hollë kundër erës së ftohtë të qershorit. Duart e saj të ashpra, të shënjuara nga vite pune, mbanin fort rripin ndërsa ajo ecte nëpër rrugët e shkreta të lagjes ambasadorëve, ku vilat flinin të mbrojtura nga mure të larta dhe kamera sigurie. Ajo njihte çdo cep të atij rrugëtimi, çdo pemë, çdo portë. Prej 5 vitesh bënte të njëjtën rrugë, duke u nisur nga Kamza para orës 5 të mëngjesit për të mbërritur saktësisht në 6:30 në rezidencën e Ali Mehmeti Koreshit. Shtëpia ishte impozante, tërësisht në nuanca gri dhe të bardha, me xhama pasqyrë që reflektonin qiellin ende të purpur. Kopshti ishte i patëmet, çdo shkure e krahasitur në mënyrë perfekte, çdo gur i shtegut i rregulluar me saktësi milimetrike. Mariana shtypi kodin në portën anësore, të njëjtën nga ku hynin të gjithë punonjësit, dhe ndoqi korridorin e ngushtë që të çonte në hyrjen e shërbimit. Brenda, vila ishte edhe më mbresëlënëse, dyshe me mermeri që reflektonin dritat e integruara, shkallë druri fisnik që ngjiteshin në një kurb të butë, llampadar që dukeshin si stoli të varura në tavanin shumë të lartë. Ajo futi çantën në dollapin e lavanderisë, veshi përparsen blu të errët dhe kapi flokët e saj gri në një topuz të ulët. Nuk kishte kohë për të humbur. Ngjiti shkallët e shërbimit në katin e dytë, duke shkelur lehtësisht për të mos bërë zhurmë. Dera e dhomës së fëmijëve ishte gjysmë e hapur, si gjithmonë. Mariana e shtyu ngadalë dhe ndjeu zemrën t'i shtrëngohej nga butësia kur pa të voglën Izabela ende duke fjetur, e përqafuar me arushin e saj të vjetër prej pelushi, flokët e saj kaçurela kafe të shpërndara në jastër. Vajza ishte 3 vjeç e gjysmë, por Mariana kishte ndjekur çdo ditë të jetës së saj që kur ishte vetëm një foshnjë 10 muajshe. Kujtonte në mënyrë të përsosur herën e parë që hyri në atë shtëpi, e punësuar vetëm për pastrim, dhe gjeti fëmijën duke qarë në krevat fëmijësh, ndërsa të gjithë dukeshin shumë të zënë për t'i shërbyer. Që atëherë, pa e kërkuar askush zyrtarisht, Mariana filloi të bënte shumë më tepër se sa të fshinte e të lante. Ajo zgjonte Izabelën me dashuri, përgatiste mëngjesin që vajza vërtet pëlqente, rregullonte uniformën e çerdhes, bënte gërshetat që e bënin të voglën krenare. Ajo ul në buzë të shtratit dhe i përkëdheli flokët e butë të vajzës. Izabela hapi syt ngadalë, ende e përgjumur, dhe kur njohu Marianën, fytyra e saj e vogël u ndriçua me një buzëqeshje që shkrinte çdo zemër. Teze Mari, murmuriti fëmia, duke shtrirë krahët e saj të vegjël. Mariana e përqafoi, duke ndjer aromën e shampos së fëmijëve dhe ngrohtësinë e trupit të vogël kundër gjoksit të saj. Mirëmëngjes, dashuria ime. Koha për t'u zgjuar për një ditë tjetër të bukur, pëshpëriti, duke puthur majën e kokës së vajzës. Ndërsa ndihmonte Izabelën të ndëronte pijama me rrobat e ditës, Mariana dëgjonte zhurmat e shtëpisë që zgjohej. Hapa të vendosur në korridorin kryesor, zëri i thellë i Roald Ali Mehmeti Koreshit duke folur në telefon që herët në mëngjes, ndoshta me dik nga ana tjetër e botës ku ishte ende natë. Ai ishte një burr impozant, pak më shumë se 40 vjeç, me flokë të zinj të prerë mirë që fillonin të thinjeshin në tëmtha, kostume të patëmet, qëndrim të drejtë të atij që nuk dyshoi kurrë për vendin e tij në botë. Pronari një kompanie teknologjike që po rritej me shpejtësi marramendëse, Roald kishte kthyer një startup në një perandori të vlerësuar me qindra miliona. Takime në New York, kontrata në Evropë, zgjerim në Azi. Emri i tij shfaqej në revista biznesi, në lista të sipërmarrësve të rinj të suksesshëm, në panele konferencash ndërkombëtare. Por aty, në atë mëngjes të qetë, ndërsa Mariana krete me kujdes kaçurelat e Izabelës për të mos i tërhequr, Roald kaloi me nxitim nëpër korridor pa parë as dhomën e vajzës. Zëri i tij jehonte autoritar, duke dhënë urdhra, duke kërkuar raporte, duke caktuar takime. Për të, mëngjesi tashmë ishte vonë. Kishte një takim në orën 8, një videokonferencë në 9:30, drejt biznesi në Mestil. Vajza ishte mirë, shtëpia funksiononte në mënyrë perfekte, kishte një ekip të tërë që kujdesej për gjithçka.
Nuk kishte arsye për shqetësim. Mariana mbaroi gërshetat e vogla dhe vendosi fjongot roz që Izabela i adhuronte. Vajza vrapoi te pasqyra dhe duartrokiti, e kënaqur. Më pas, mori dorën e Marianës dhe zbritën së bashku në kuzhinë, ku punonjësja përgatiti petulla në formë zemre, ashtu siç i pëlqenin të voglës, me mjaltë dhe lule shtrydhe të prera. Izabela hante ngadalë, duke folur për vizatimet që kishte parë një ditë më parë, për shoqen e saj të shkollës që kishte një qen, për ëndrrën që kishte pasur me një kështjell akulloreje. Ndërkohë, shtëpia ndiqte rutinën e saj mekanike. Roald kaloi në përkuzhinë si një uragan, mori një filxhan kafe ekspres që kuzhinierja kishte përgatitur, kontrolloi orën e tij të shtrenjtë të dorës, pa e vënë re fare se vajza ishte aty. Izabela ngriti dorën e vogël, duke u përpjekur të tërhiqte vëmendjen e tij. Baba, shiko fjongon time të re. Ai murmuriti diçka i shpërqendruar, tashmë me telefonin ngjitur në vesh përsëri, dhe doli nga dera e garazhit. Zhurma e motorit të makinës së importuar gumëzhiu për një çast para se të largohej. Fytyra e vogël e Izabelës humbi pak shkëlqimin. Mariana e ndjeu dhimbjen e asaj refuzimi sikur të ishte e saj. U gjunjëzua pranë karriges së vajzës dhe i mbajti mjekrën me delikatesë. Ai ka shumë punë sot, dashuria ime. Por shiko sa e bukur je bërë. Vajza pohoi me kokë, por sytë e saj tashmë kërkonin një lloj tjetër ngushëllimi, atë që Mariana gjithmonë dinte t'i ofronte pa hezitim. Në orën 8 fiks, zbriti shkallët personi që të gjithë në shtëpi e quanin zonja Clarisa. Clarisa Medini ishte rreth 50 vjeç, me flokë të lyer bjonde të errët gjithmonë të kapura në një bisht kali të patëmet, thonë të bërë, rroba të thjeshta por të cilësisë së mirë. Ajo ishte administratorja e shtëpisë, përgjegjëse për koordinimin e të gjithë punonjësve, menaxhimin e blerjeve, mbikëqyrjen e riparimeve, duke siguruar që gjithçka të funksiononte si një hotel me 5 yje. Ajo e merrte detyrën shumë seriozisht. Ndoshta shumë seriozisht. Mirëmëngjes, përshëndeti Clarisa me një tundje koke, sytë e saj duke skanuar kuzhinën në kërkim të ndonjë papërsosmërie. Mariana, pasi ta bësh gati vajzën, më duhet t'i kushtosh vëmendje të veçantë sallonin. Zoti Roald do të pres investitor japonez nesër pasdite. Mariana pohoi me kokë, duke e ditur se kjo do të thoshte orë shtesë pune, por nuk u ankua. Nuk ankoi kurrë. Clarisa mori një mollë nga koshja e frutave dhe filloi ta qironte me saktësi kirurgjikale, por sytë e saj nuk pushonin së vëzhguar Izabelën dhe Marianën. Kishte diçka në mënyrën se si vajza i ngjitej punonjëses, në intimitetin natyror mes tyre, që e shqetësonte thellë Clarisën. Ajo vetë kalonte orë të tëra duke organizuar shtëpinë, duke siguruar që gjithçka të ishte perfekte, por Izabela nuk vraponte kurrë në krahët e saj. Nuk i kërkonte kurrë Clarisës të bënte gërsheta ose të tregonte histori. Vajza e trajtonte me edukat, por pa afeksion, sikur të njihte hierarkinë, por të mos ndjente asnjë lidhje emocionale. Në 8:30 u shfaq më në fund Jessica, kujdestarja zyrtare e Izabelës. Ishte një grua 30 e ca vjeçe, gjithmonë e rregulluar mirë, me thonjë të dekoruar dhe flokë të drejtuar që i binin mbi supe. Ishte punësuar 2 vjet më parë nga një agjenci e specializuar, me referenca të patëmet dhe një kurrikul që premtonte përkushtim total. Në fillim, edhe e përmbushte. Por gradualisht u relaksua, duke besuar se kishte njerëz të tjerë në shtëpi për të mbuluar gabimet e saj. Mbërrinte gjithmonë në limitin e orarit, kalonte pjesën më të madhe të ditës në celular duke ju përgjigjur mesazheve personale, e linte Izabelën të shikonte televizor me orë të tëra ndërsa ajo vetë shfletonte rrjetet sociale. Mariana nuk tha kurrë asgjë. Nuk ishte vendi i saj të ankohej për një punonjëse tjetër. Por kur shihte Jessicën të shpërqendruar ndërsa Izabela kërkonte vëmendje, kur kuptonte se vajza nuk kishte bërë detyrat e shtëpisë sepse askush nuk ishte ulur me të, kur vërente se Izabela kishte uri sepse Jessica kishte harruar ushqimin. Mariana në heshtje merrte përsipër. Qëndronte pas orarit, edhe pse e dinte se do të humbiste autobusin dhe do të mbërrinte vonë në shtëpi. Hiqte dorë nga dreka e saj për të përgatitur diçka që Izabela pëlqente. Mbante vajzën në krah kur ajo qante nga lodhja, këndonte ninulla kur vinin makthet në mes të natës dhe askush tjetër nuk dëgjonte. Atë mëngjes, Jessica mori Izabelën për dore me nxitim. Hajde, e vogël, duhet të arrish në shkollë në orar sot. Vajza shikoi pas drejt Marianës me atë vështrim që gjithmonë i thyente zemrën punonjëses.
Donte të qëndronte edhe pak, donte për qafimin e lamtumirës, donte të dëgjonte se gjithçka do të ishte mirë derisa të takoheshin përsëri në fund të pasdites. Mariana tundi kokën duke i dërguar një puthje në ajër dhe Izabela ia ktheu para se të tërhiqej jashtë. Heshtja që mbetej ishte gjithmonë e rëndë. Mariana u kthye në punë, por mendja e saj mbetej me vajzën. Mendonte nëse ishte veshur mjaft ngrohtë, nëse kishte marrë xhaketën e saj në çantë, nëse do të kujtohej të hante frutat e ushqimit. Ishin shqetësime nëne, edhe pse ajo nuk kishte të drejtën zyrtare të shqetësohej kështu. Ishte vetëm punonjësja e pastrimit në fund të fundit. Merrte pagën më të ulët në shtëpi, nuk kishte zënë në vendimet për fëmijën, nuk konsultohej për asgjë. Por e donte Izabelën sikur të ishte vajza e saj. Dita ndoqi rrjedhën e saj të pamëshirshme. Mariana pastroi dhomat, kaloi fshesën me korrent në shkallë, shkëlqeu metalet e banjës kryesore, organizoi depozitën, ndërroi peshqirët e sujtës së Roaldit. Vila kishte aq shumë dhoma sa që edhe me ndihmën e një punonjëse tjetër që vinte 3 herë në javë, puna nuk mbaronte kurrë. Clarisa kalonte të paktën një herë në orë duke inspektuar çdo cep, duke treguar detaje që duheshin përmirësuar. Një piktur pak e shtrembër, një jastëk jashtë vendit, një vazo që kishte nevojë për lule të reja. Zëri i saj kishte gjithmonë atë ton superioriteti të fshehur, sikur çdo udhëzim të ishte një kujtesë se kush ishte shefi aty. Në mesditë, Mariana bëri një pushim të shpejtë për të ngrënë drekën që kishte sjellë nga shtëpia. U ul në zonën e shërbimit, larg kuzhinës kryesore, dhe hëngri në heshtje, duke menduar për fëmijët e saj që i kishte lënë në kamz. Kishte 2, tashmë të rritur, njëri punonte si motorist dhe tjetri studionte teknikën informatike në mbrëmje. Ata ja dilnin vetë tani, por kishte një kohë kur Mariana mbërrinte në shtëpi e raskapitur dhe ende duhej të ndihmonte me detyrat e shtëpisë, të përgatiste darkën, të lante uniforma. Kishte rritur të dyja praktikisht vetëm pasi burri i kishte braktisur kur djemt ishin ende të vegjël. Ajo dinte çfarë ishte të ishe nën beqare, çfarë ishte të zgjidhje mes pagesës së qiras dhe blerjes së ilaçit, çfarë ishte të gënjeje se nuk kishte uri që fëmijët të hanin më shumë. Ndoshta për këtë arsye e kuptonte aq mirë boshllokun në vështrimin e Izabelës. Vajza kishte gjithçka në terma material, jetonte në një vilë që vlente miliona, vishte rroba të importuara, kishte lodra që kushtonin më shumë se paga mujore e Marianës. Por nuk kishte prani. Nuk kishte përqafim në momentin e duhur, bisedë para gjumit, dikush që të ndalonte gjithçka për ta dëgjuar të tregonte për ditën e saj në shkollë. Roald mendonte se pagesa e shkollës më të mirë, kujdestares më të mirë, gjithçka më e mirë ishte e mjaftueshme. Nuk e kuptonte se po blinte zëvendësues për mungesën e tij. Në orën 3 pasdite, Mariana ishte në zyrën e Roaldit, një ambient i gjithë i veshur me dru të errët, me rafte plot me libra biznesi dhe çmime të inkuadruara. Ajo pastronte me kujdes mobiljet kur sytë e saj u ndalën mbi diçka që nuk e kishte parë aty prej kohësh, një kuti e vogël prej kadifeje blu të errët, e vogël dhe delikate, e vendosur mbi dollapin e ulët pranë dritares. Mariana e njohu menjëherë. Ishte kutia e stolisë që Roaldi i kishte dhënë gruas së tij vite më parë, pak para aksidentit që i mori jetën. Karolina Ali Mehmeti Koreshi vdiq kur Izabela ishte vetëm 10 muajshe. Kishte qenë një aksident absurd me makinë i shmangshëm, një kombinim tragjik i shiut të fortë, gomës së konsumuar dhe një kamioni që kishte hyrë në korsinë e gabuar. Mariana nuk punonte ende në shtëpi kur ndodhi, por kishte dëgjuar historinë të treguar në fragmente nga punonjësit e tjerë. Mësoi se Roaldi pothuajse çmendi nga dhimbja, se kaloi javë të tëra i mbyllur në zyrë, se mendoi të shiste gjithçka dhe të zhdukej. Por në fund zgjodhi të kundërtën, u zhyt kokë e këmbë në punë, sikur çdo kontratë e mbyllur, çdo milion i fituar mund të mbushë boshllokun që kishte lënë Karolina. Stolia brenda asaj kutie ishte një gjerdam përlash me mbyllëse ari të bardhë dhe një varse delikate, një trashëgimi familjare që i kishte përkitur gjyshes së Roaldit. Ai ja kishte dhënë Karolinës në ditëlindjen e tyre të fundit së bashku, pak javë para se gjithçka të shkatërrohej. Që atëherë gjerdani ruaj, i paprekshëm, një simbol i gjithçkaje që ishte humbur. Të shije kutinë aty, të ekspozuar, ishte e pazakonshme. Zakonisht Roaldi e mbante të mbyllur në kasafor. Mariana supozoi se ai e kishte nxjerrë në një moment nostalgjie dhe kishte harruar ta ruante përsëri. Ajo pastroi rreth e rrotull me kujdes, pa e prekur as kutinë. Nuk ishte vendi i saj të prekte objekte personale, veçanërisht diçka aq të ngarkuar me kuptim.
Mbaroi punën në zyrë dhe vazhdoi në dhomat e tjera, pa e ditur se ai objekt i vogël prej kadifeje blu ishte gati t'i ndryshonte plotësisht jetën. Në fund të pasdites, Izabela u kthye nga shkolla e sjell nga Jessica, por shkoi direkt në krahët e Marianës, e cila po paloste rroba në lavanderi. Vajza i u ngjit në bel, duke i futur fytyrën në përparse. Teze Mari, bëra një vizatim sot. Do ta shohësh? Mariana la gjithçka menjëherë, pastroi duart dhe u ul për t'u bërë në lartësinë e Izabelës. Sigurisht, dashuria ime. Ma trego. Vajza nxori nga çanta e shpinës një flet letre ku kishte vizatuar dy figura të kapura për dore, një e madhe dhe një e vogël, të dyja duke buzëqeshur në një diell të madh të verdhë. Poshtë, me shkronja të shtrembëra dhe të pabarabarta, ishte shkruar diçka që Marianës ju desh ta lexonte dy herë për t'u siguruar se çfarë po shite. Unë dhe mami im i zemrës. Lotët i erdhën pa paralajmërim. Mariana e përqafoi fort Izabelën, duke ndjerë gjoksin t'i shtrëngoi nga emocionet. Është shumë bukur, pëshpëriti, me zë të ngjirur. Ti je shumë e veçantë edhe për mua, e di? E gjithë skena u vëzhgua nga larg nga Clarisa, e cila po ngjiste shkallët duke mbajtur letra. Ajo ndaloi, e fshehur pas cepit të murit, dhe vëzhgoi atë moment afeksioni me një përzierje ndjenjash që as ajo vetë nuk mund t'i emërtonte plotësisht. Xhelozi, me siguri. Zili, ndoshta. Por edhe diçka më e thellë, më e dhimbshme, vetdia se, pavarësisht të gjitha përpjekjeve të saj, të gjithë përkushtimit të saj ndaj shtëpisë, të gjithë kompetencës së saj administrative, ajo ishte vetëm një punonjëse efikase. Nuk do të ishte kurrë e dashur. Nuk do të frymëzonte kurrë atë lloj devocioni te Izabela. Vajza e respektonte, i bindej, por nuk e kërkonte për përqafime. Nuk bënte vizatime duke e vendosur Clarisën si figurë qendrore të jetës së saj. Dhe kjo, mendoi Clarisa ndërsa ngjiste shkallët me hapa më të rëndë, ishte thellësisht e padrejtë. Ajo kishte shkollë, kishte përvojë, vishej mirë, fliste saktë. Mariana ishte vetëm një grua e thjeshtë, pa arsim formal, që kishte ardhur nga periferia. Si mund të zinte një vend kaq të rëndësishëm në zemrën e vajzës? Si guxonte të quhej nën e zemrës kur as nuk ishte punësuar për t'u kujdesur për fëmijën? Atë natë, Roaldi mbërriti vonë përsëri, pas orës 10. Izabela tashmë flinte prej orësh, e përkundur nga Mariana, e cila kishte qëndruar pas orarit sepse Jessica kishte pasur nevojë të dilte më herët për një angazhim personal. Roaldi hyri në heshtje, shkoi direkt në dhomën e tij, pa kaluar as në dhomën e vajzës për t'i thënë natën e mirë. Ishte i raskapitur, koka i gumëzhinte me numra, strategji, probleme që duhej të zgjidhte. Nesër do të ishte një ditë tjetër e ngarkuar. Gjithmonë ishte. Ai nuk e dinte se vajza kishte qarë para gjumit, duke pyetur kur do të vinte babai për t'i thënë natën e mirë. Nuk e dinte se Mariana kishte premtuar se ndoshta nesër ai do të kishte më shumë kohë. Nuk e dinte se po humbiste, ditë pas dite, mundësinë për të njohur vajzën e mrekullueshme që po bëhej Izabela. Nuk e dinte se punonjësja që ai mezi e përshëndeste në mëngjes ishte, në praktik, nëna e pranishme në jetën e vajzës së tij. Dhe gjithashtu nuk e dinte se në katin e poshtëm, e ulur vetëm në dhomën e saj funksionale ngjitur me shtëpinë, Clarisa Medini po fillonte të komplotonte diçka që do të ndryshonte gjithçka. Ajo shikonte nga dritarja natën e errët të Tiranës, dritat e qytetit që vezullonin në largësi, dhe ndjente një shtrëngim në gjoks që gradualisht shndërrohej në zemërim të ftohtë. Nuk ishte e drejtë. Mariana nuk e meritonte atë vend. Dikush duhej t'i tregonte Roaldit se kush kishte vërtet vlerë në atë shtëpi. Dikush duhej të ekspozonte farsën. Në sirtarin e komodinës së saj, Clarisa ruante copëza gazetash për punonjës që kishin vjedhur pronarët, histori tradhtish shtëpiake, raste besimi të thyrë. Ajo i koleksiononte pa e ditur mirë pse, por tani fillonte të kuptonte. Ndoshta po përgatitej, në mënyrë të pavetëdijshme, për këtë moment. Nëse do të mund të provonte se Mariana ishte e padenjë, nëse do të arrinte ta bënte Roaldin të shihte gabimin e supozuar që kishte bërë duke i besuar aq shumë asaj gruaje, ndoshta atëherë Izabela do të kuptonte se kishte njerëz të tjerë në shtëpi. Njerëz më të kualifikuar që meritonin afeksionin e saj. Plani ishte ende i mjegullt në mendjen e Clarisës, por një gjë e dinte me siguri, kutia prej kadifeje blu të errët, ai objekt i çmuar dhe i ngarkuar me kuptim, do të ishte Chelsea. Mjaftonte të priste momentin e duhur, mundësinë perfekte. Dhe Clarisa ishte e duruar.
Kishte kaluar gjithë jetën duke pritur për njohje, për një vend në diell. Mund të priste edhe pak. Ndërkohë, në dhomën e vogël që Roaldi i kishte dhënë Marianës që ajo të mund të pushonte kur qëndronte deri vonë duke u kujdesur për Izabelën, punonjësja më në fund i lejoi vetes të shtrihej. Ishte e lodhur deri në palc, por ishte një lodhje që vinte e shoqëruar me qëllim. Dinte se të nesërmen Izabela do të zgjohej duke e kërkuar përsëri, se do të kishte gërsheta për të bërë, histori për të treguar, përqafime për të ofruar. Dhe Mariana do të ishte aty, si gjithmonë, e padukshme për pothuajse të gjithë, por absolutisht thelbësore për një fëmijë 3 vjeç që kishte mësuar se dashuria nuk matet me madhësinë e shtëpisë, por me praninë e atij që qëndron. Vizatimi i Izabelës ishte aty, ruajtur me kujdes në çantën e Marianës. Unë dhe mami im i zemrës. 5 fjalë të shkruara me vështirësi nga një fëmijë i vogël, por që mbanin më shumë të vërtetë se të gjitha kontratat milionëshe që Roaldi nënshkruante. Mariana mbylli sytë duke ndjerë një mirënjohje të pafundme dhe një frikë të vogël, pothuajse të padukshme, se ajo lumturi e thjeshtë dhe e heshtur mund t'i hiqej disi. Nuk e dinte sa profetike do të rezultonte kjo frikë. Nuk e imagjinonte se në ditët në vijim jeta e saj do të kthehej kokposhtë, se do të akuzohej për të pamendueshmen, e poshtëruar, e dëbuar, pothuajse e shkatëruar. Nuk parashikonte se do të duhej të luftonte për dinjitetin që gjithmonë e kishte mbajtur me aq krenari, as se e vërteta se kush ishte vërtet i rëndësishëm në atë shtëpi do të duhej të zbulohej në mënyrën më të dhimbshme të mundshme. Për momentin, flinte në paqe, duke ëndërruar Izabelën duke qeshur në park, duke i mbajtur dorën, duke e quajtur teze Mari me atë zërin e hollë që ngrohte çdo dimër. Java vazhdoi me rutinën e saj të pamëshirshme, por diçka në ajrin e vilës dukej ndryshe. Clarisa Medini vëzhgonte çdo lëvizje të Marianës me vëmendje të ri për të rirë, duke shënuar mendërisht oraret, zakonet, momentet kur punonjësja qëndronte vetëm. Studionte edhe sjelljen e Roaldit duke vënë re kur ai ishte më i stresuar, kur durimi i tij ishte më i shkurtër, kur ishte emocionalisht i cenueshëm. Një sipërmarrës i suksesshëm mund të ishte një burr i fuqishëm, por ishte ende njerëzor, i ndjeshëm ndaj të njëjtave dobësi si të gjithë. Atë të enjte, Roaldi pati një videokonferencë veçanërisht të vështirë me investitor nga Kalifornia. Projekti i zgjerimit ndërkombëtar që ai e mbronte aq shumë po ndeshte rezistencë, pyetje mbi fizibilitetin, kërkesa për më shumë të dhëna, më shumë parashikime, më shumë garanci. Ai doli nga zyra me nofullën e shtrënguar, supet e tensionuara, atë zemërim të përmbajtur të atij që nuk është mësuar të dëgjojë jo. Zbriti për të marrë ujë në kuzhinë dhe u ndalua nga Clarisa në korridor. Zoti Roald, mund të kem 1 minutë? Zëri i saj ishte i butë, pothuajse amnor, i kalibruar për të qetësuar. Ai tundi kokën, paksa i shpërqendruar. Doja vetëm të thosha se kam vënë re se Zoti është nën shumë presion kohët e fundit. Nëse keni nevojë për ndonjë gjë, ndonjë rregullim në shtëpi për ta bërë ditën tuaj më të qetë, thjesht më thoni. Kjo shtëpi funksionon për Zotin, jo kundër. Roaldi e shikoi me një shkëlqim mirënjohjeje. Ishte e rrallë që dikush të njihte peshën që ai mbante. Faleminderit, Clarisa. Ndonjëherë duket sikur të gjithë duan një pjesë timen dhe harrojnë se jam vetëm një person. Clarisa pohoi me kokë me mirëkuptim të studiuar. Imagjinoj sa e vështirë duhet të jetë, sidomos pas zonjën Karolina për të ndarë barën. Ajo ishte aq e pranishme, aq e vëmendshme ndaj gjithçkaje. Duhet të mungoj tmerrësisht. Përmendja e gruas së vdekur preku një nerv të ekspozuar. Roaldi largoi vështrimin, dhimbja e vjetër ende pulsonte e gjallë nën sipërfaqe. Po, mungon, pranoi ai me zë të ulët. Mungon çdo ditë. Clarisa i vuri dorën në krah për një çast, një gjest ngushëllues i llogaritur. Izabela është një vajzë me fat që ka një baba kaq të përkushtuar, edhe me gjithçka që përballeni. Zonja Karolina do të ishte krenare. Biseda zgjati vetëm disa minuta, por e la Roaldin pak më të hapur ndaj Clarisës, më të prirur t'i besonte gjykimit të saj kur të vinte momenti. Ajo e dinte këtë. Ishte e duruar, metodike. Nuk do të vepronte me impuls. Do të priste mundësinë perfekte. Kjo mundësi filloi të shfaqej të premten në mëngjes. Roaldi vendosi më në fund të ruante kutinë e kadifeje në kasafort, diçka që e kishte shtyrë prej ditësh. Thirri Clarisën në zyrë dhe i kërkoi të sillte dokumentet e sigurimit të shtëpisë, pasi donte të konfirmonte që stolia ishte regjistruar siç duhet. Ndërsa ai shfletonte dokumentet, mori një telefonat urgjente nga Tokyo.
Duhej t'i përgjigjej menjëherë, ishte për kontratën që mund të shpëtonte 3 mujorin. La gjithçka, i kërkoi Clarisës të priste aty në zyrë dhe u ngjit me vrap në dhomën e tij ku lidhja e internetit ishte më e qëndrueshme. Clarisa mbeti vetëm në zyrë, e rrethuar nga trofetë dhe diplomat e Roaldit, nga aroma e lëkurës së librave dhe drurit të lyrë. Sytë e saj u ndalën te kutia blu, ende e hapur mbi tavolinë. Brenda, perlat shkëlqenin butësisht në dritën e mëngjesit që hynte nga dritarja. Ishte aq e bukur, aq e vlefshme, aq e ngarkuar me histori. Dhe pa pritmas, si një rufe që shkurtonte qiellin e errët, ideja u kristalizua në mendjen e saj me qartësi tronditëse. Nëse ajo stoli do të zhdukej dhe do të gjendej në zotërim të Marianës, gjithçka do të ndryshonte. Roaldi do të shkatërohej, i tradhtuar, i tërbuar. Besimi që ai me sa dukej i kishte dhënë punonjëses do të shembej. Dhe Izabela, sa do të qante në fillim, në fund do të kuptonte se nuk mund t'i besosh askujt, se ka hierarki që duhen respektuar. Clarisa mbylli syt për një çast duke testuar peshën e vendimit. Ishte e rrezikshme. Ishte mizore. Por alternativa ishte të vazhdonte të ishte e padukshme, të vazhdonte të ishte vetëm administratorja efikase që askush nuk e donte vërtet. Ajo mori kutin me duar të forta dhe e vendosi brenda çantës së saj, e cila ishte varur në karrigen pranë. Më pas, organizoi letrat sikur të mos kishte ndodhur asgjë, dhe kur Roaldi zbriti 20 minuta më vonë, ajo por i shikonte qetësisht sigurimin. Ai e falenderoi për durimin, por ishte qartësisht i shqetësuar nga biseda me japonezët. As nuk shikoi tryezën. Clarisa doli nga zyra duke marrë me vete jo vetëm letra, por edhe instrumentin e një hakmarrjeje të ftohtë. Gjatë gjithë ditës, ajo mbante kutinë të fshehur duke pritur momentin ideal. Mariana, e pavetëdijshme për gjithçka, ndiqte rutinën e saj me përkushtimin e zakonshëm. Në mëngjes e çoi Izabelën në parkun e vogël brenda kompleksit të mbyllur, duke e shtyrë në lëkundëse ndërsa vajza qeshte me zë të lartë, kaçurrelat e saj duke fluturuar në erë. Më pas përgatiti drekën e preferuar të fëmijës, oriz me fasule dhe një biftek shumë të vogël të prerë në copa të vogla, ashtu siç Izabela mund të hante vetë dhe ndjehej krenare për këtë. Pasdite, ndërsa vajza po bënte një sy gjumë, Mariana shfrytëzoi rastin për të pastruar banjat e katit të sipërm, punë që kërkonte vëmendje ndaj detajeve. Ishte pikërisht në këtë moment, rreth orës 3 pasdite, që Clarisa gjeti rastin e saj. Mariana kishte nevojë të zbriste në bodrum për të marrë produkte pastrimi që po mbaronin. Ishte një ambient i lagësht dhe pak i errët, ku ndodheshin makinat larse, lavamani, raftet me ushqime dhe materiale pastrimi. Mariana la çantën e saj të varur në grepin e zakonshëm, atë çantën e vjetër prej stofi që e mbante prej vitesh, e arnuar në 2 vende, por ende funksionale. Clarisa priti që Mariana të zhdukej në korridorin e pasëm ku ndodheshin dollapët e magazinës. Më pas zbriti shkallët e shërbimit me zemrën që i rrite fort, por me duar të forta. Shikoi rreth e rrotull duke konfirmuar se ishin vetëm. Shtëpia ishte mjaft e madhe që punonjësit e tjerë të ishin në sektor krejtësisht të ndryshëm. U afrua çantës së Marianës dhe, pa hezitim, hapi zinxhirin kryesor dhe futi kutinë e kadifej e thellë brenda, duke e shtyrë poshtë portofolit të vjetër, çelsave, kutisë së ilaçeve. Mbylli çantën, bëri 2 hapa pas dhe mori frym thellë. Ishte bërë. Nuk kishte kthim pas tani. U ngjit shpejt duke u kthyer në aktivitetet e saj sikur të mos kishte ndodhur asgjë, por brenda ndjente një përzierje të çuditshme triumfi dhe të përzierash. U përpoq të justifikohej me veten, nuk ishte ligësi, ishte drejtësi. Mariana po zinte një vend që nuk i përkiste. Izabela meritonte figura referimi më të përshtatshme. Roaldi duhej të kuptonte se i kishte besuar atij që nuk duhej. Ishte gjithçka për të mirën e të gjithëve, përsëriste Clarisa me veten, duke u përpjekur të heqte zërin e vogël që insistonte ta quante mizore. Pjesa tjetër e ditës kaloi normalisht. Mariana u kthye nga bodrumi me produktet, mbaroi pastrimin, luajti pak më shumë me Izabelën kur vajza u zgjua. Jessica kaloi fundin e pasdites duke shfletuar celularin ndërsa Izabela shikonte vizatime, dhe Mariana përgatiti darkën e voglës edhe pse nuk ishte detyra e saj. Roaldi mbërriti rreth orës 8, darkoi vetëm në zyrën e tij ndërsa rishikonte kontratat dhe u ngjit për të fjetur pa ndërvepruar me vajzën që tashmë ishte shtrirë. E shtuna zbardhi me diell, e rrallë për dimrin e Tiranës. Roaldi, përjashtimisht, nuk kishte angazhime pune të caktuara.
Vendosi ta shfrytëzonte mëngjesin për të organizuar më në fund disa çështje personale që kishte shtyrë. Njëra prej tyre ishte pikërisht ruajtja e asaj stolie në kasafort një herë e mirë. Unë gjit në zyri i vendosur, por kur kërkoi kutinë në vendet e dukshme, nuk e gjeti. Kontrolloi tavolinën, sirtarët, dollapin. Asgjë. Një të ftohtë i përshkoi shpinën. Ajo stoli nuk ishte vetëm e vlefshme financiarisht, ishte gjithçka që kishte mbetur nga Karolina përveç fotove dhe kujtimeve. Zbriti shkallët 2 shkallësh në çdo hap dhe gjeti Clarisën në sallon, duke organizuar revista. Kutia me gjerdanin e perlave, e ke parë? Atë që e lash në zyrë? Clarisa ngriti syt, shpreha e saj e kalibruar në mënyrë perfekte mes befasisë dhe shqetësimit. Gjerdani i zonjës Karolina? Jo, nuk e kam parë. Zoti, jeni i sigurt që e ladh në zyrë? Roaldi ndjeu irritimin të rritej. Jam i sigurt. Ishte aty dje kur unë gjita për t'ju përgjigjur një telefonate. Clarisa rudhi ballin, e menduar. Është e çuditshme. Kush ka pasur akses në zyrë që atëherë? Roaldi ndaloi duke përpunuar. Mariana pastroi aty dje pasdite, përmendi Clarisa me kujdes. Por preferoi të mos bëj akuza të nxituara. Ajo ka vite në shtëpi, ka qenë gjithmonë e besueshme. Megjithatë, ndoshta do të ishte e mençur të kontrollohej. Vetëm për të përjashtuar mundësitë. Sugjerimi qëndroi në ajër si helm i padukshëm. Roaldi nuk donte të besonte, nuk donte as ta merrte në konsiderat, por stolia ishte zhdukur dhe dikush duhej ta kishte marrë. Dhe Mariana, sado e përkushtuar të ishte me Izabelën, në fund të fundit ishte një punonjëse si çdo tjetër. Ai nuk e njihte vërtet, kuptoi me një shqetësim të papritur. Nuk dinte nga vinte, me kë jetonte, çfarë mendonte. Ajo ishte një prani konstante por anonime, pjesë e peizazhit të shtëpisë. Clarisa pa dyshimin të vendosej dhe e shfrytëzoi. Zoti Roald, unë vërtet shpresoj që të jetë vetëm një keqkuptim, ndoshta e keni ruajtur diku tjetër dhe e keni harruar. Por nëse ka mundësinë më të vogël që diçka është marrë në mënyrë të papërshtatshme, duhet të veprojmë shpejt. Jo vetëm për vlerën e sendit, por edhe për parimin. Kjo shtëpi duhet të jetë një vend besimi absolut. Roaldi pohoi ngadalë me stomakun e ngjeshur. Kishte të drejtë. Mblidhni të gjithë punonjësit në sallën e ngrënies brenda 10 minutash. Kur Mariana zbriti, duke mbajtur Izabelën për dore, nuk kuptonte çfarë po ndodhte. Vajza donte t'i tregonte babait një kështjell që kishte ndërtuar me bloqe, por atmosfera në dhomë ishte e rëndë, as pak e përshtatshme për lojra. Roaldi ishte serioz, pothuajse i zymt, dhe Clarisa pranti me një shprehje që Mariana nuk mund ta deshifronte plotësisht. Jessica ishte gjithashtu aty, e hutuar, dhe rojtari i pronës në derë. Izabela, shkoluaj në dhomën tënde, kërkoi Roaldi me një vendosmëri që e friksoi vajzën. Por baba, unë dua ta tregoj, protestoi ajo. Tani jo, përsëriti ai, më ashpër. Izabela ndjeu lotët t'i digjinin, por Mariana ul shpejt, i fshiu fytyrën dhe i përshpëriti se më vonë do ta shihnin kështjellën së bashku. Vajza u ngjit ngadalë, duke u kthyer pas në çdo shkallë, duke ndjerë se diçka ishte shumë gabim. Roaldi priti që zhurma e hapave të vegjël të zhdukej. Më pas mori frym thellë dhe filloi. Një stoli me vlerë të madhe sentimentale është zhdukur nga zyra ime. Është një gjerdan që i përkiste gruas sime. Më duhet që të gjithë të kuptojnë gravitetin e kësaj. Nuk është vetëm për vlerën financiare, është për besimin, për respektin. Mariana ndjeu tokën t'i dridhej nën këmbë. Po akuzohej. Ende jo drejt për drejt, por insinuata ishte aty, e rëndë si plumë. Si mas paraprake, vazhdoi Roaldi me siklet të dukshëm, do të kërkoj që të gjithë të lejojnë një kontroll në sendet e tyre. Vetëm për të sqaruar këtë situatë në mënyrë të shpejtë dhe definitive. Është një procedurë standarde. Jessica u ankua, e indinjuar, por në fund pranoi, duke hapur çantën e saj të markës dhe duke shfletuar për mbajtjen mbi tavolinë. Kishte vetëm grim, portofol, kufje. Rojtari gjithashtu tregoi xhepat e tij bosh. Kishte mbetur vetëm Mariana. Ajo mori çantën e saj me duar që i dridheshin lehtë, jo nga faji por nga poshtërimi i parashikuar. Nuk e kishte imagjinuar kur veten në këtë pozicion, nuk kishte dhënë kur arsye për mosbesim. Hapi çantën, syt i digjinin dhe filloi të nxirrte sendet e saj.
portofolin e vjetër ku mbante paratë e numëruara të muajit, çelsat e shtëpisë në Kamz, kutinë e ilaçeve për dhimbje koke, një pako peceta letre. Dhe pastaj, ndërsa dora e saj prekte fundin, ndjeu diçka të fortë të mbështjellë me kadife. Gjaku i iku nga fytyra. Ajo nxori kutinë blu, krejtësisht pa kuptuar se si ishte aty. Sytë e saj u zgjeruan nga habia e sinqertë, goja e hapur në shok të heshtur. E pamundur. Ajo nuk e kishte prekur kur atë stoli, nuk e kishte hapur kur as kutinë. Si dreqin kishte përfunduar në çantën e saj. Heshtja në dhomë u thye nga zhurma e Roaldit që mori frym thellë, sikur të kishte marrë një grusht. Ai mori kutinë nga duart e dridhura të Marianës dhe e hapi duke konfirmuar se perlat ishin aty. Dhimbja në sytë e tij u shndërrua shpejt në zemërim të ftohtë. Si mundesh, zëri i tij doli i ulët, rrezikshmërisht i ulët. Si mund ta vidhje pikërisht këtë? Ti e di çfarë do të thotë kjo stoli. Ti e di çfarë do të thoshte gruaja ime. Zoti Roald, unë nuk isha unë, Mariana mezi arrinte të formonte fjalë, fyti i shtrënguar nga paniku. Unë nuk do ta merrja kur këtë, kur, betohem, nuk e di si përfundoj në çantën time. Roaldi nuk donte të dëgjonte. 5 vjet, Mariana. 5 vjet unë të besova ty brenda shtëpisë sime, pranë vajzës sime. Dhe ti më vjedh gjën e fundit që kam nga Karolina? Çfarë lloj personi e bën këtë? Lotët i rridhnin në fytyrë Marianës, por nuk ishin nga faji, ishin nga padrejtësia e thellë. Unë nuk bëra asgjë, lutej ajo. Dikush ma vendosi këtë në çantë, betohem në Zot, në fëmijët e mi, unë nuk do të vidhja kur asgjë. Clarissa bëri një hap përpara, zëri i saj i ngarkuar me një shqetësim falsisht të sinqertë. Mariana, ndoshta është më mirë të pranosh dhe të përpiqemi ta zgjidhim këtë në mënyrën më pak traumatike të mundshme. Nëse ishte një moment dobësie, një impuls, mund ta kuptojmë. Por mohimi përballë provave vetëm e përkeqëson gjithçka. Nuk ka asgjë për të pranuar sepse unë nuk e bëra, bërtiti Mariana, zëri i saj duke u thyer. Ju lutem, Zoti më njihni, e dini që unë nuk do ta bëja kur këtë. Roaldi tundi kokën, grushtet e shtrënguara. Mendoja se të njihja, por qartësisht isha gabim. Dua që të largohesh nga shtëpia ime tani. Merr gjërat e tua dhe shko para se të marr masa më serioze. Bota u shemb mbi Marianën. Humbja e punës ishte një katastrofë financiare, por humbja e Izabelës ishte një coptim emocional që ajo as nuk mund ta përpunonte. Prisni, vetëm më lini t'i them lamtumir Izabelës, ju lutem. Ajo do të jetë kaq e hutuar, kaq e frikësuar. Më lini të paktën t'ia shpjegoj asaj. Roaldi ishte i palëkundshëm. Ti nuk do t'i afrohesh vajzës sime kur më. Ke shkaktuar mjaft dëme. Dil tani ose thëras policin. Mariana u lëkund duke u mbajtur në kurrizin e karriges për të mos rënë. Jessica largoi vështrimin, e turpëruar por pa guxim për t'u përfshirë. Clarissa mbante një shprehje trishtimi të studiuar, sikur kjo ta lëndonte thellë, por ishte e nevojshme. Rojtari bëri një hap drejt Marianës, duke treguar se ishte më mirë të bashkëpunonte. Ishte në këtë moment që një zhurmë e mpreth theu tensionin. Izabela bërtiste nga maja e shkallëve. Jo. Vajza zbriti me vrap, e çekuilibruar nga dëshpërimi, dhe u hodh në krahët e Marianës me aq forcë sa pothuajse i rrëzoi. Mos e dërgo tezen Mari larg, baba. Mos e dërgo. Ajo nuk bëri asgjë të keqe. Roaldi u përpoq ta tërhiqte vajzën, por Izabela u kap me thonjë dhe dhëmb, bërtiste, çante pa kontroll. Mariana përqafonte vajzën, të dyja duke qarë së bashku, dhe diçka në atë përqafim të egër më në fund theu zemërimin e Roaldit. Ai pa për herë të parë, vërtet pa, lidhjen mes tyre. Nuk ishte marrëdhënia normale mes punonjëses dhe fëmijës. Ishte dashuri viscerale, ishte lidhje shpirtërore, ishte lloji i lidhjes që nuk shtirej, nuk blihej. Izabela ishte e coptuar, jo vetëm e trishtuar, por vërtet e shkatëruar nga ideja e humbjes së Marianës. Teze Mari është mami im i zemrës, bërtiti Izabela mes të qarit. Ajo kujdeset për mua, ajo më do, ajo qëndron me mua kur të gjithë ikin. Ti nuk mund ta dërgosh larg, nuk mundesh. Fjalët e goditën Roaldin si kamxhi. Nën e zemrës. Izabela ishte vetëm 3 vjeç, por tashmë dallonte qartë kush ishte i pranishëm nga kush vetëm paguante fatura.
dhe zgjedhja e saj brutale në ndeshmërinë e saj nuk e përfshinte baban e saj si figurë qendrore. Izabela nxori diçka nga xhepi i fustanit, një letër e palosur. Ishte një vizatim tjetër, bërë po atë mëngjes, që ajo donte t'ia tregonte babait para se gjithçka të shpërthente. Ajo e shpalosi me duart e vogla të dridhura dhe ja zgjati Roaldit. Shiko, baba. Është familja jon. Roaldi mori letrën dhe ndjeu zemrën t'i shtrëngoi me dhimbje. Në vizatim kishte 3 figura. Një e vogël në qendër që përfaqësonte qartë Izabelën. Pranë, një figurë më e madhe që i mbante dorën me një përparse të vizatuar me kujdes. Në anën tjetër, shumë më larg, pothuajse në buzë të letrës, një figurë e gjatë me kostum. Poshtë, Izabela kishte shkruar me ndihmën e dikujt, ndoshta mësueses, familja ime. Unë, mami im i zemrës Mari dhe babai im që jeton larg. Jeton larg. Ata jetonin në të njëjtën shtëpi, por për Izabelën, Roaldi ishte shumë larg për t'u konsideruar vërtet i pranishëm. Fëmia 3 vjeç kishte përmbledhur në një vizatim të gjithë tragjedinë e heshtur të asaj familjeje të shkatëruar. Roaldi ndjeu të përziera, turp, një dhimbje që nuk i hynte në gjoks. Kur ishte bërë gjithçka kaq gabim? Nëse do të ishit në vendin e Roaldit në këtë moment, çfarë do të bënit kur të zbulonit këtë të vërtetë se si ju shikon vajza juaj? Tregoni në komente çfarë mendoni për këtë moment të historisë. Roaldi qëndroi aty duke mbajtur vizatimin e vajzës, duke ndjerë peshën e çdo zgjedhjeje që kishte bërë në vitet e fundit të binte mbi supet e tij. Izabela vazhdonte të ishte kapur pas Marianës sikur jeta e saj të varej nga kjo, dhe ndoshta vërtet varej në një farë mënyre. Fëmia kishte nevojë për atë grua më shumë se sa kishte nevojë për lodra të shtrenjta, udhëtime ndërkombëtare apo tarifa shkollore astronomike. Kishte nevojë për prani, për përqafim, për dikë që të ishte aty kur bota duke i shumë e madhe për 3 vjetët e saj. Clarisa vëzhgonte skenën me shqetësim në rritje. Kjo nuk po shkonte siç e kishte planifikuar. Roaldi duhej të ishte i tërbuar, i palëkundshëm, i lehtësuar që kishte zbuluar tradhtinë e supozuar në kohë. Por në vend të kësaj, ai duke i thyer, i hutuar, sikur po shite diçka për herë të parë dhe nuk i pëlqente as pak ajo që shite. Administratorja duhej të rimerte kontrollin e narrativës para se gjithçka të shembej. Zoti Roald, filloi ajo me zë të butë por të fortë, unë e kuptoj që ky është një moment i vështirë, por nuk mund të lejojmë që emocionet të turbullojnë faktet. Stolia ishte në çantën e Marianës. Kjo nuk mund të injorohet. Sado që Izabela të jetë e lidhur me të dhe sado e dhimbshme të jetë, duhet të mendojmë për shembullin që po i japim vajzës. Nuk mund të mësojmë se falet vjedhja thjesht sepse na pëlqen personi. Roaldi shikoi Clarisën, pastaj Marianën që ende përqafonte Izabelën, vajza duke qarë në gjoksin e saj. Diçka në atë situatë filloi ta shqetësonte në një mënyrë tjetër. Nuk ishte vetëm dhimbja e të qenit i vjedhur, por diçka më delikate, diçka jashtë vendit. Mariana kishte punuar në shtëpi prej 5 vitesh, kishte akses në gjithçka, dinte vendodhjen e kasafortës, dinte kur ai udhëtonte. Nëse do të donte të vinte, do të kishte pasur 10 mundësi më të mira. Pse pikërisht tani? Pse ta linte provën kaq të qartë në çantën e saj? Ai ju afrua Marianës, e cila ngriti sytë e kuq dhe të fryrë. Betohem në jetën e fëmijëve të mi, zoti Roald, përshpëriti ajo me një intensitet që të prekte. Betohem në gjithçka që është e shenjtë se unë nuk e preka kur këtë stoli. Dikush ma vendosi në çantë për të më fajsuar. E di si duket kjo, e di që nuk kam si ta provoj, por Zoti duhet të më besoni. Roaldi studioi fytyrën e saj duke kërkuar shenja gënjeshtre, por pa vetëm dëshpërim të sinqertë dhe një dinitet të lënduar që rezistonte edhe nën akuzë. Kur e pe për herë të fundit këtë kuti, pyeti ai, zëri i tij më i kontrolluar tani. Mariana mendoi duke fshirë lotët me shpinën e dorës. Ishte të enjten në mëngjes kur pastrova zyrën tuaj. Ajo ishte aty në dollap, pranë dritares. Nuk e preka sepse e di që janë gjëra personale të Zotit. Vetëm pastrova rreth e rrotull dhe vazhdova në dhomat e tjera. Ishte hera e vetme që kam qenë në zyrë këtë javë. Roaldi u kthye nga Clarisa. Po ti? Kur e pestolën për herë të fundit. Clarisa puliti syt, një fraksion sekondi hezitimi që nuk kaloi pa u vënë re. Unë? Edhe unë të enjten, kur Zoti më thiri për të parë letrat e sigurimin. Më kujtohet që kutia ishte e hapur në tavolinën tuaj.
Pastaj Zoti u ngjit për t'ju përgjigjur asaj telefonate nga Tokyo dhe unë prita në zyrë derisa Zoti u kthye. Roaldi rudhi ballin. Sa kohë qëndrove vetëm në zyrë? Pyetja e kapi Clarisën të papërgatitur. Ajo detyroi një buzëqeshje të hutuar. Nuk e di, ndoshta 20 minuta? Pse pyetja? Roaldi nuk ju përgjigj menjëherë. Truri i tij, i trajnuar për të identifikuar mospërputhjet në negociata komplekse, filloi të bashkonte pjesët. Clarisa kishte pasur mundësi. Kishte pasur akses. Dhe tani që mendonte më mirë, ishte ajo që kishte sugjeruar kontrollin e çantave, ajo që kishte drejtuar kërkimin pikërisht aty ku do të gjendej Stolia. Izabela, ende e përqafuar me Marianën, mori frymë me zë të lartë dhe shikoi baban me sy që shkrinin gur. Baba, teze Mari nuk vjedh. Ajo është e mirë. Ajo kujdeset për mua kur kam ethe, kur kam makth, kur ti nuk je këtu. Çdo fjalë ishte një akuzë e paqëllimshme, por shkatërruese. Roaldi u gjunjëzua në lartësinë e vajzës, duke i prekur fytyrën e lagur. Izabela, dashuria ime, më duhet të kuptoj çfarë ndodhi këtu. A i beson kaq shumë tezes Mari? Vajza pohoi me kokë me aq bindje sa ishte e pamundur të dyshoje. Ajo më do, baba. Ajo gjithmonë qëndron. Roaldi ndjeu një gung në fyt. Shpreha gjithmonë qëndron mbante një botë kuptimi. Qëndronte kur ai udhëtonte, qëndronte kur vinte vonë, qëndronte kur të gjithë të tjerët iknin. Mariana qëndronte. Dhe Izabela, me perceptimin e saj fëminor por të mbret, e njite këtë si provën më të madhe të dashurisë. Ai u ngrit dhe shkoi te dritarja, duke pasur nevojë për një moment për të menduar. Jashtë, kopshti i mirëmbajtur shkëlqente në diellin e mëngjesit. Gjithçka në jetën e tij dukej e organizuar kur shihej nga jashtë, por brenda po shembej. U kthye pa pritmas. Clarisa, je absolutisht e sigurt që e pe Marianën me akses në kuti? Je e sigurt që ajo kishte mundësi ta merrte? Clarisa ndjeu tokën të fillonte t'i dridhej nën këmbë. E po, unë nuk e pash drejt për drejt, por ajo është ajo që pastron zyrën. Dhe Stolia ishte në çantën e saj, zoti Roald. Faktet flasin vetë. Roaldi tundi kokën. Faktet mund të manipulohen. Edhe njerëzit. U kthye nga rojtari. Kamerat e sigurisë së shtëpisë a regjistrojnë ato edhe brenda, jo vetëm zonat e jashtme? Rojtari konfirmoi. Po, zotëri. Kemi kamera në korridoret kryesore, në sallon, në kuzhinë dhe një diskrete në zyrën tuaj, e kthyer nga dera e hyrjes. Zoti kërkoi të instaloj pas atij problemi me dërgesat që zhdukeshin vitin e kaluar. Roaldi ndjeu një shkëndijë shprese. Atëherë mund të shohim kush hyri dhe doli nga zyra të enjtën. Mund të shohim lëvizjet e të gjithëve në shtëpi. Sillni regjistrimet menjëherë. Fytyra e Clarisës humbi plotësisht ngjyrën. Ajo nuk dinte për kamerat në zyrë, një instalim i fundit që nuk ishte komunikuar të gjithëve. Kishte qenë e kujdesshme me kamerat e jashtme, por nuk kishte marrë kurrë në konsideratë se lëvizjet e saj të brendshme po regjistroheshin. Zoti Roald, filloi ajo, zëri paksa i dridhur, nuk mendoni se po e egzagjeroni? Stolia u gjet, është kthyer, thjesht mund të vazhdojmë. Nuk ka nevojë të përfshihet teknologjia, të rishikojmë orë regjistrimi. Por Roaldi ishte i vendosur tani, i nxitur nga një përzierje dyshimi dhe faji. Nëse Mariana po thoshte të vërtetën, nëse ishte kurdisur, ai kishte kryer një padrejtësi groteske kundër dikujt që kishte dedikuar vite duke u kujdesur për vajzën e tij. Dhe nëse Clarisa po gënjente, nëse kishte orkestruar gjithçka, atëherë kishte dikë shumë të rrezikshëm që punonte brenda shtëpisë së tij. Jo, do ta rishikojmë. Dua të shoh gjithçka. Çdo person që hyri në atë zyrë që të enjtën. Rojtari doli për të marrë pajisjet dhe Clarisa u gjend e kapur në kurth. Plani i saj i kujdesshëm, hakmarrja e saj e ftohtë, gjithçka ishte gati t'i shpërthente në fytyrë. Mendoi të ikte, të largohej thjesht para se të shikoheshin imazhet, por kjo do të ishte praktikisht një rrëfim. U përpoq me një qasje tjetër. Zoti Roald, ndoshta duhet ta bëjmë këtë me më shumë privatësi. Jo para të gjithëve. Jo para Izabelës. Por Mariana, e cila filloi të shihte një dritë në fund të tunelit, foli e vendosur. Jo. Unë dua të qëndroj. Dua të shoh çfarë tregojnë kamerat. Nuk kam asgjë për të fshehur. Roaldi ra dakord.
Jessica, mere Izabelën në dhomën e saj, të lutem. Kujdestarja, e cila kishte qëndruar e heshtur gjatë gjithë kohës, mori vajzën për dorë me kujdes. Izabela rezistoi, por Mariana u ul dhe premtoi se shpejt do të ishte aty për të luajtur me të. Vajza u ngjit me hezitim, duke shikuar pas në çdo hap. 15 minuta më vonë, të gjithë ishin mbledhur rreth televizorit të madh në sallon, ku rojtari kishte lidhur laptopin me skedarët e regjistrimeve. Filluan nga e enjtja në mëngjes. Pan Marianën të hynte në zyrë duke mbajtur materialet e saj të pastrimit, të pastronte mobiljet, të fshinte tapetin, të dilte 20 minuta më vonë. Në asnjë moment ajo nuk ju afrua kutisë se kadifeje që ishte e dukshme mbi dollap. Më pas, pan Roaldin të hynte me Clarisën, të dy duke biseduar ndërsa ai kërkonte letra. Kutia ishte qartësisht e dukshme në tavolinë tani. Roaldi u ngjit për t'ju përgjigjur telefonatës dhe Clarisa mbeti vetëm. Kamera kapi momentin kur ajo shikoi rreth e rrotull, duke u siguruar se ishte vetëm, mori kutinë dhe e vendosi brenda çantës së saj. Lëvizja ishte e shpejtë, por e qartë. Heshtja në dhomë ishte varë. Roaldit i erdhi të vjellë. Clarisa, e palvizshme, dukej si një statuj kripe. Jessica lëshoi një sharje të ulët. Mariana mbuloi gojen me duar, mes lehtësimit dhe shokut. Roaldi ktheu regjistrimin, e pa përsëri, duhej të ishte absolutisht i sigurt. Por nuk kishte dyshim. Clarisa kishte marrë stolën dhe e kishte fshehur në çantën e saj. Ata kaluan te e premtja, në momentin kur Mariana zbriti në bodrum për të marrë produkte pastrimi. Kamerat e bodrumit ishin të kufizuara, por njëra prej tyre tregonte korridorin e hyrjes. Clarisa u shfaq pak pasi Mariana zbriti, shikoi rreth e rrotull fshehurazi dhe zbriti gjithashtu. Qëndroi aty poshtë për rreth 3 minuta, kohë më shumë se e mjaftueshme për të vendosur stolën në çantën e Marianës. Kur u ngjit, shpreha e saj ishte e tensionuar, por e vendosur. Roaldi ndaloi videon dhe u kthye ngadalë nga Clarisa. Zëri i tij doli i ulët, rrezikshmërisht i qetë. Ti e montove gjithë këtë. Vendose stolën në çantën e Marianës. Arkitektove një kurth për ta shkatëruar. Pse? Clarisa nuk ju përgjigj me njëherë. Fytyra e saj ishte e zbetë, buzët i dridheshin. Mariana vazhdonte të qëndronte në këmbë, duke përpunuar madhësinë e asaj që pothuajse i kishte ndodhur. Do të ishte dëbuar, e poshtëruar, ndoshta e paditur, gjithçka për një gënjeshtër të ndërtuar me kujdes. Përgjigju, Clarisa, Roaldi ngriti zërin, zemërimi më në fund duke thyer për mbajtjen e tij. Pse e bëre këtë? Çfarë të bëri Mariana që të meritonte kaq mizori? Ishte atëherë që Clarisa u shem. Filloi të qante, jo lot delikat, por të qara kompulsive të dikujt që kishte mbajtur helm për shumë kohë. Ajo nuk bëri kur asgjë, pranoi ajo mes lotëve. Ajo është e mirë, e përkushtuar, perfekte. Dhe pikërisht për këtë unë nuk e duroja. Rrëfimi doli si një lumë. Foli se si ndihej e padukshme, se si punonte aq shumë për të mbajtur shtëpinë të patëmet, por nuk merrte kurrë llojin e mirënjohjes apo afeksionit që Mariana fitonte pa mundim. Foli për xhelozin korrozive që ndjente kur shihte Izabelën duke vrapuar në krahët e punonjëses, se si e dhemte të ishte vetëm administratorja efikase ndërsa Mariana ishte nëna e zemrës. Doja të isha e rëndësishme, çante ajo. Doja që dikush të më donte në atë mënyrë. Doja që Izabela të më shihte si më shumë se një punonjëse. Por në vend që të përpiqeshe të ndërtoje një marrëdhënie të sinqertë, ti vendose të shkatërroje atë të saj? Roaldi ishte i pabesueshëm. Në vend që të mësoje nga shembulli i Marianës, ti u përpoqe ta shkatërroje atë? Clarisa nuk kishte përgjigje. Dinte se arsyet e saj, sado të dhimbshme të ishin për të, nuk justifikonin atë që kishte bërë. U përpoqa ta lëndoja sepse isha e lënduar, pranoi me zë të thyer. U përpoqa t'i merrja asaj atë që nuk mund të kisha. Ishte e tmerrshme, ishte mizore, ishte e pafalshme. Roaldi u largua, duke pasur nevojë për distancë. Ti pothuajse shkatërrove jetën e një gruaje të pafajshme. Pothuajse i more vajzës sime personin e vetëm që vërtet kujdeset për të. Pothuajse më bëre të kryej një padrejtësi të pariparueshme. E gjithë kjo sepse ishe xheloze? Clarisa u tkur. Dukej më e vogël tani, e zvogëluar nga pesha e veprimeve të saj. E di që justifikimet nuk janë të mjaftueshme. E di që nuk ka si ta rregulloj atë që bëra.
Roaldi u kthye nga Mariana, e cila ishte në heshtje, ende duke përpunuar gjithçka. U përpoq të gjente fjalë të përshtatshme, por çfarë ti thoshte dikujt që sapo kishte akuzuar padrejtësisht për vjedhje? Dikujt që e kishte poshtëruar, kërcënuar me dëbim, pothuajse shkatëruar dhe që ishte e pafajshme gjatë gjithë kohës? Mariana, filloi ai, zëri i tij duke u thyer. Nuk ka fjalë të mjaftueshme për atë që sapo të bëra. Besova akuzën më të keqe të mundshme pa të dhënë asnjë mundësi reale për t'u mbrojtur. I besova provave të vendosura në vend që t'i besoja 5 viteve të karakterit të patëmedh. Mariana fshiu lotët, por zëri i saj doli i fortë. Zoti besuat sepse thellë unë jam e padukshme për Zotin, apo jo? Jam punonjësja që pastron, që është aty por që nuk shihet vërtet. Zoti as nuk e dini sa vjeç jam, nëse kam familje, nga vi, çfarë ndërroj. Për Zotin, jam pjesë e mobiljeve. Kështu që ishte e lehtë të besoj se unë do të vdija, sepse njerëzit e padukshëm nuk kanë karakter për t'u mbrojtur. Fjalët goditën Roaldin si kamxhik sepse ishin absolutisht të vërteta. Ai nuk dinte asgjë për Marianën përveç sipërfaqes. Nuk dinte se ajo kishte 2 fëmijë që i kishte rritur vetëm, që merrte 2 autobus çdo ditë, që shpesh qëndronte pas orarit pa u ankuar sepse nuk mund ta shihte Izabelën duke pasur nevojë për vëmendje pa ndërhyrë. Nuk dinte sepse nuk ishte interesuar kur të dinte. Mariana ishte efikase, e besueshme, dhe kjo i mjaftonte atij. Derisa nuk i mjaftoi më. Ke të drejtë, pranoi ai, turpi duke rënduar në fjalët e tij. Dhe më e keqja akoma, kush e njeh vërtet vajzën time jeti, kush e di çfarë i pëlqen të haj, çfarë historish preferon, çfarë muzikash e vën në gjumë. Unë jetoj në të njëjtën shtëpi, jam babai biologjik, por jam një i huaj për të. Dhe ti, që merr pagën më të ulët këtu, je ajo që ushtron amësinë që unë duhet të mbështesja, por as nuk e njoh. Ai mori vizatimin e Izabelës përsëri, atë imazh të dhimbshëm të 3 figurave ku ai shfaqej larg, i ndar. Vajza ime më vizaton si dikush që jeton larg. Dhe ajo ka të drejtë. Jam larg. Emocionalisht larg, fizikisht i munguar, i fshehur pas punës sepse është më e lehtë se sa të përballesh me dhimbjen e humbjes së Karolines. Mariana qëndroi qetë, duke e lënë atë të përpunonte. Roaldi e shikoi me sy që më në fund shinin. Ti mbush boshllëkun që unë lash. Bëm punën që duhej të ishte e imja. Dhe në vend të mirënjohjes, unë të akuzova për tradhti. U kthye nga Clarisa, e cila qëndronte ulur, e shkatëruar. Je e pushuar nga puna. Menjëherë. Dua që të largohesh nga kjo shtëpi sot dhe të mos kthehesh kur më. Do të konsideroj të mos marr masa ligjore kundër teje vetëm sepse kjo do të ishte më shumë traumë për të gjithë, por nuk dua të shoh pranë familjes sime kur më. Clarisa pohoi me kokë, duke e ditur se meritonte shumë më keq. U ngrit me vështirësi dhe shkoi drejt derës, por para se të dilte u kthye nga Mariana. Më vjen keq, tha, dhe për herë të parë tingëlloi e sinqert. Jo që më kape, por që u përpoqa. Ti nuk e meritoje. Mariana nuk ju përgjigj, vetëm vëzhgoi Clarisën që dilte, duke mbartur peshën e zgjedhjeve të saj. Kur mbetën vetëm Roaldi, Mariana dhe Jessica, si përmarrësi mori frym thellë. Jessica, edhe ti je e lirë. Jo për keqbesim, por sepse mu bëj qartë se Izabela ka nevojë për dikë që vërtet kujdeset, jo për dikë që thjesht respekton orarin. Kujdestarja hapi gojen për të protestuar, por pa në sytë e tij se nuk do të kishte kuptim. Mori gjërat e saj dhe doli shpejt, e lehtësuar që nuk ishte në një pozicion më të keq. Mbetën vetëm të dy, Roaldi dhe Mariana, në një dhomë plot heshtje të rënda. Mariana, filloi ai, duke u gjunjëzuar para saj në një gjest që e shokoi, të më uresh do të ishte më shumë se e drejtë. Por unë po të kërkoj, po të lutem, që të qëndrosh. Jo si punonjëse pastrimi, por si kujdestare zyrtare e Izabelës. Me pagë të denjë, kontratë pune, të gjitha të drejtat, gjithë respektin që gjithmonë e ke merituar, por nuk e ke marrë kurrë. Mariana shikoi atë burr të fuqishëm në gjunjë para saj dhe pa jo arrogancë, por thyrje të sinqertë. Më shumë se kaq, vazhdoi Roaldi, kam nevojë për ndihmën tënde. Më duhet të mësoj të jem një baba i vërtetë. Më mëso çfarë i pëlqen Izabelës, çfarë e frikson, çfarë e bën të lumtur. Më mëso të jem i pranishëm, sepse qartësisht nuk di si. Nuk po të kërkoj të shërosh gabimet e mia, por të më japësh një shans për të filluar t'i rregulloj ato.
Mariana ndjeu lotët t'i ktheheshin, por tani ishin ndryshe, të ngarkuar me lehtësinë dhe shpresë të kujdesshme. Po Izabela? A do t'i kuptoj të gjitha këto? Roaldi tundi kokën. Ajo do të kuptoj se më në fund u zgjova. Se pothuaj se humba dy njerëzit më të rëndësishëm në jetën time duke qenë i verbër, i munguar dhe i padrejtë. Dhe se nga tani e tutje, gjërat do të ndryshojnë vërtet. Nuk premtoj për sosmëri, por premtoj prani. Premtoj të përpiqem. Mariana mendoi për fëmijët e saj, se si I kishte rritur vetëm pa pasur mundësinë të ishte e munguar. Mendoi për Izabelën, të cilën e donte sikur të ishte vajza e saj. Mendoi për shansin për të pasur më në fund përkushtimin e saj të njohur, të vlerësuar, të kompensuar drejtësisht. Unë pranoj, tha ajo më në fund. Por me një kusht. Zoti duhet të ndryshoni vërtet. Jo vetëm të premtoni, por të bëni. Sepse Izabela ka vuajtur shumë nga mungesat. Ajo meriton një baba të pranishëm, jo vetëm një ofrues të largët. Roaldi shtriu dorën dhe Mariana ja shtrëngoi, duke vullosur një marrëveshje që ishte shumë më tepër se profesionale. Ishte një angazhim për të rindërtuar një familje të thyer, për të shëruar plagë të hapura, për të transformuar një shtëpi të ftohtë në një shtëpi të vërtetë. Unë gjitën së bashku shkallët, duke gjetur Izabelën të ulur në korridor, qartësisht duke dëgjuar një pjesë të bisedës. Vajza I shikoi të dy me shpresë të brishtë. Teze Mari do të qëndroj? Mariana u gjunjëzua dhe hapi krahët. Izabela u hodh në to dhe Roaldi, për herë të parë, ju bashkua për qafimin. Të tre qëndruan aty, të bashkuar nga dhimbja, falja dhe premtime të heshtura se që nga ai moment, gjërat do të ishin ndryshe. Izabela kishte nënën e saj të zemrës të garantuar dhe ndoshta, vetëm ndoshta, ishte gati të rimerte edhe një baba të vërtetë. Ditët e para pas zbulimit ishin të çuditshme për të gjithë në vil. Mariana ende zgjohej në 5:30 të mëngjesit nga zakoni I pastër, por tani nuk I duhej më të merrte 2 autobus të mbushur duke kaluar qytetin. Roaldi kishte insistuar që ajo të zhvendosej në një nga dhomat e miqve në katin e dytë, pranë dhomës së Izabelës, një suite e rehatshme me banjë private dhe pamje nga kopshti. Ishte një hapësirë më e madhe se e gjithë dhoma e shtëpisë ku jetonte në Kamz, dhe Marianës I u deshën disa ditë për t'u mësuar me idenë se ajo ishte vërtet për të. Roaldi gjithashtu po ndryshonte, megjithse transformimi ishte dukshëm I vështirë për të. Një burr që kishte kaluar 5 vjet duke përdorur punën si mburoj kundër dhimbjes nuk mund ta fikonte thjesht atë mekanizëm mbrojtës. Por ai u përpoq. Filloi duke anuluar takimet të konsideruara dytësore, duke deleguar më shumë për ekipin e tij të menaxhimit, duke refuzuar udhëtime që mund të zgjidheshin me videokonferencë. Për herë të parë në vite, agjenda e tij kishte hapësira të bardha të qëllimshme, orare të rezervuara jo për biznes, por për të qenë I pranishëm në shtëpi. Mëngjesi I parë kur Roaldi u zgjua herët posaçërisht për të pirë kafe me Izabelën ishte I ngathët. Ai zbriti në 7, kur normalisht do të ishte në zyrë prej 1 ore, dhe gjeti Marianën duke përgatitur petullat në formë zemre që vajza I adhuronte. Izabela ishte ulur në tavolinë, ende e përgjumur, duke lëvizur këmbët e saj të vogla që nuk arrinin në tokë. Kur pa baban të hynte në kuzhinë me rroba rastësore në vend të kostumit të zakonshëm, I zgjeroi sytë e befasuar. Baba, ti nuk do të shkosh në punë? Roaldi u ul në tavolinë pranë saj, lëvizja e thjeshtë por e ngarkuar me kuptim. Po, por më vonë. Mendova të pija kafe me ty së pari. Mundet? Izabela shikoi Marianën sikur të kërkonte konfirmim se kjo ishte reale, dhe gruaja buzëqeshi inkurajuese. Vajza u kthye nga babai dhe pohoi me kokë, ende paksa dyshuese ndaj kësaj risje. Mariana shërbeu petulla për të dy dhe u largua diskretisht, duke u dhënë hapësirë babait dhe vajzës, por Roaldi e thirri. Qëndro me ne, I kërkoi ai. Ju lutem. Dhe kështu filluan mëngjeset në shtëpinë e Ali Mehmeti Koreshit, të tre së bashku në tavolinë, duke biseduar për ëndrat që kishte pasur Izabela, për planet për ditën, për gjëra të vogla që fitonin rëndësi pikërisht sepse ndaheshin. Por jo gjithçka ishte e lehtë. Izabela ishte 3 vjeç dhe mbante inate në mënyrën e saj. Një pasdite, kur Roaldi u përpoq ta ndihmonte të montonte një enigmë, vajza thjesht u ngrit dhe I çoi pjesët Marianës. Dua ta bëj me tezen Mari, deklaroi duke përjashtuar baban pa ceremoni. Roaldi e ndjeu refuzimin si një te, por Mariana ndërhyri me delikatesë.
Izabela, dashuria ime, babai po përpiqet të kaloj kohë me ty, si thua të bëjmë të tre së bashku? Vajza hezitoi, por në fund pranoi dhe të tre u ulën në dyshemen e sallonit duke montuar një enigmë me 100 copë me vizatime kafshësh. Ishte një moment i thjesht, banal madje, por për Roaldin përfaqësonte një fitore të vogël por të çmuar. Çdo copë që Izabela ja kalonte, çdo herë që ajo i kërkonte ndihmë për të gjetur pjesën e duhur, ishte një tull që rindërtonte urën mes tyre. Mariana vëzhgonte këto ndërveprime me një përzierje shprese dhe ankthi. Dinte se prania e saj ishte thelbësore, por gjithashtu se duhej të krijonte hapësira që Roaldi dhe Izabela të zhvillonin lidhjen e tyre. Ishte një ekuilibër delikat, si të ecje në litar. Nëse ajo do të ishte shumë mbrojtëse, Izabela nuk do të mësonte kur t'i besonte babait. Nëse do të largohej shumë shpejt, vajza mund të ndihej e braktisur nga referenca e saj e sigurisë. Një natë, rreth 2 javë pas gjithë kthesës, Izabela pati një makth. U zgjua duke qarë, duke bërtitur për monstra nën shtrat. Mariana e dëgjoi e para dhe vrapoi në dhomën e vajzës, por gjeti Roaldin tashmë aty, duke mbajtur vajzën në krah, duke e lëkundur ngadalë. Gjithçka është mirë, princesh, murmuriti ai. Babai është këtu, nuk do të lejoj asnjë monstru të kapë. Izabela i ungjit, ende duke qarë, por duke filluar të qetësohej. Mariana qëndroi te dera, duke vëzhguar, dhe ndiu zemrën t'i shtrëngohej nga emocionet. Ishte hera e parë që shihte Roaldin të merrte plotësisht atë rol, pa pasur nevojë për udhëzime apo inkurajim. Ai këndonte qetësisht një këngë që Mariana as nuk dinte se ai e njihte, ndoshta diçka që ja këndonte Izabelës kur ishte foshnjë, para se Karolina të ikte, para se gjithçka të shembej. Vajza më në fund u relaksua, frymëmarrja e saj u bë më e rregullt dhe Roaldi e shtriu përsëri në shtrat, duke e tërhequr batanien deri në mjekrën e saj. Mariana u largua në heshtje, duke u kthyer në dhomën e saj, por pak minuta më vonë dëgjoi trokitje të buta në derë. Roaldi ishte aty, syt i shkëlqenin. Faleminderit, tha ai thjesht. Për çfarë? Pyeti Mariana. Përse nuk hyre? Përse më le të jem babai i saj sot? Unë kisha nevojë për këtë. Mariana buzëqeshi. Dhe ajo kishte nevojë të dinte se Zoti do të ishit aty. Nuk jam unë ajo që duhet të falenderoj. Ditët u shndërruan në javë dhe ndryshimet bëheshin gjithnjë e më të dukshme. Vila që më parë funksiononte si një makinë e vajisur mirë, por pa shpirt filloi të kishte jetë. Kishte të qeshura që jehonin nëpër korridore, muzikë që luante në sallon, rrëmujë e kontrolluar në dhomën e Izabelës, sepse më në fund dikush luante me të në vend që thjesht të organizonte lodrat e saj. Roaldi instaloi një lëkundëse në obor dhe kalonte pasdite duke e shtyr Izabelën, duke dëgjuar thirrjet e saj të gëzimit të përziera me kërkesa për më lart, baba, më lart. Ai gjithashtu filloi të merrte pjesë në rutinën shkollore. Shkoi në takimin e parë të prindërve në 5 vjet dhe pothuajse nuk besoi kur mësuesja, zonja Silva, e njohu nga fotot, por qartësisht nuk priste ta shihte personalisht. Zoti Ali Mehmeti, çfarë surprize e mirë, ajo përshëndeti me habi të sinqertë. Izabela do të jetë kaq e lumtur kur të di që Zoti erdhi. Vajza flet shumë për Zotin kohët e fundit. Thotë se babai tani luan me të. Roaldi ndiu një përzierje krenarie dhe turpi. Krenari për progresin, turp për vitet e humbura. Mësuesja tregoi punimet e Izabelës duke përfshirë një aktivitet të ri mbi familjen. Kësaj radhe, vizatimi kishte 3 figura shumë afër, të gjitha të kapura për dore, me buzëqeshje të mëdha. Poshtë ishte shkruar, me ndihmën e mësueses, familja ime e lumtur. Roaldi kërkoi ta merrte vizatimin në shtëpi dhe e inkuadroi, duke e vendosur në një vend të dukshëm në sallon, duke zëvendësuar një pikturë shumë të shtrenjtë të një artisti të famshëm. Por jo gjithçka ishte perfekte. Roaldi ende rëshiste her pas here, duke ju përgjigjur telefonatave gjatë darkës, duke marrë laptopin në dhomë, duke qëndruar zgjuar deri vonë duke rishikuar kontrata. Një nga ato net, Izabela trokiti në derën e zyrës së tij tashmë me pijama, duke tërhequr arushin e saj prej pelushi. Baba, a do të flesh? Pafajësia e pyetjes, e ngarkuar me shqetësim të sinqertë, e preku Roaldin. Ai shikoi ekranin e kompjuterit, numrat dhe grafikët, dhe pastaj vajzën e vogël në derë, duke pritur. Mbylli laptopin me vendosmëri. Po, do të fle. A do që të lexoj një histori para se të flesh? Fytyra e vogël e Izabelës u ndriçua. Mund të lexosh atë të princeshës që mbjell lule?
Roaldi as nuk dinte cila ishte ajo histori, por shkoi në dhomën e saj, mori librin që tregoi Izabela dhe lexoi me zëra të ndryshëm për çdo personazh, duke e bërë vajzën të qeshte derisa i dhe mbi barku. Kur mbaroi, ajo ishte pothuajse duke fjetur, por i mbajti dorën. Baba? Ai u përkul. Po, dashuria ime? Më pëlqen kur ti qëndron në shtëpi. E bën shtëpinë më të ngrohtë. Roaldi e puthi në ball, emocionet duke i mbyllur fytin. Edhe mua më pëlqen, princesh. Dhe do të qëndroj shumë më tepër nga tani e tutje. Të premtoj. Doli nga dhoma dhe gjeti Marianën në korridor. Ajo po paloste disa rroba të vogla të Izabelës që i kishte nxjerrë nga tharësia. Ai e ndihmoi në heshtje për një moment para se të fliste. Mariana, mund të bëj një pyetje? Ajo pohoi me kokë. Si Adel? Të jesh e pranishme, të japësh vëmendje, edhe kur je e lodhur, edhe kur ke një mijë gjëra të tjera në mendje? Mariana mendoi para se të përgjigjej. Sepse për mua, ajo nuk ishte kur një detyrim dytësor. Ishte arsyeja pse isha këtu. Zoti vinte në shtëpi duke menduar për punën që la në zyrë dhe për punën që e priste nesër. Unë vija për të kujdesur për të dhe gjithçka tjetër ishte dytësore. Nuk jam person më i mirë se Zoti, thjesht kisha prioritete të ndryshme sepse situata ime ishte ndryshe. Roaldi përthithi fjalët. Dhe tani? Mendon se mund ta ndryshoj vërtet këtë? Mendon se mund të jem babai që ajo ka nevojë? Mariana e shikoi me sinqeritet. Tashmë po jeni, Zoti Roald. Çdo ditë pak më shumë. Izabela e vëren. Unë e vërej. E rëndësishme nuk është të jesh perfekt, është të jesh i pranishëm. Është të zgjedhësh atë mbi një takim her pas here. Është të fikësh celularin për të dëgjuar për ditën e saj në shkollë. Është të jesh aty kur ajo zgjohet me makt, kur është e sëmur, kur ka nevojë për një përqafim. Zoti po mësoni, dhe kjo është tashmë më shumë se sa bëjnë shumë prindër. Javët u kthyen në muaj. Vila pësoi ndryshime të vogla që reflektonin transformimin e banorëve të saj. Fotot e Izabelës u shfaqen në të gjitha dhomat, jo vetëm ato profesionale dhe të pozuara, por foto spontane, të buzëqeshura, plot jetë. Zyra e Roaldit fitoi një tavolinë të vogël në cep ku Izabela mund të vizatonte ndërsa ai punonte, në mënyrë që të ishin bashkë edhe gjatë orarit të punës. Kuzhina pushoi se qeni territor ekskluziv i kuzhinjeres dhe u bë vend për eksperimente kulinarie katastrofale por qesharake, me Roaldin duke u përpjekur të bënte petulla që dilnin të shtrembëra dhe të djegura. Por që Izabela i hante gjithsesi duke deklaruar se ishin të shijshme. Mariana u promovua zyrtarisht, jo vetëm në praktik, por me njohje formale. Roaldi punsoi një avokat për të siguruar që ajo të kishte të gjitha të drejtat e punës, një pagë në përputhje me përgjegjësitë e saj, dhe madje krijoi një fond edukimi për 2 fëmijët e saj. Një mënyrë për të kompensuar vitet kur ajo i kishte dedikuar aq shumë Izabelës në kurriz të familjes së saj. Fëmijët e Marianës ishin fillimisht dyshues ndaj këtij ndryshimi të papritur, por kur vizituan vilën dhe pan nënën e tyre duke u trajtuar me respekt dhe dinjitet, jo vetëm si punonjëse, por si pjesë thelbësore e asaj familjeje, filluan të pranonin. Roaldi gjithashtu punsoi ndihmë shtesë për detyrat shtëpiake, duke siguruar që Mariana të mund të fokusohej ekskluzivisht te Izabela dhe zhvillimi i saj, pa pasur nevojë të ndante energjinë me pastrim të rëndë. Erdhi një vajzë e re e quajtur Debora, studente pedagogjie që punonte me orar të pjesshëm dhe që shpejt u lidh aq shumë me familjen saqë u mirëprit prej tyre. Shtëpia fitoi një dinamik të re, më të lehtë, më afektive. 6 muaj pas asaj dite fatale kur pothuajse gjithçka u shemb, shkolla e Izabelës organizoi një prezantim special për ditën e familjes. Çdo fëmijë do të bënte një prezantim të vogël për familjen e tyre, duke mundur të sillte këdo si të ftuar special. Izabela nuk hezitoi, donte baban dhe tezen Mari. Roaldi anuloi një takim të rëndësishëm në San Francisco, riplanifikoi videokonferencat, riorganizoi të gjithë javën për të siguruar që do të ishte aty. Dhe ishte në rreshtin e parë pranë Marianës, kur Izabela u ngjit në skenën e vogël të improvizuar. Vajza, tani 4 vjeç, foli me qartësi befasuese për moshën e saj. Familja ime është e vogël, por është plot dashuri. Ka baban tim, që punon shumë por tani luan edhe me mua. Dhe ka nënën time të zemrës, tezen Mari, që gjithmonë është kujdesur për mua dhe më ka mësuar se dashuria nuk ka nevojë për mbiemër.
Më pas ajo tregoi vizatimin më të fundit, ku 3 figura ishin të përqafuara, të gjitha duke buzëqeshur në një ylber gjigant. Familja ime, deklaroi krenare. Roaldi ndjeu lotët t'i rridhnin pa kontroll. Mariana gjithashtu qante, por ishin lot mirënjohjeje, realizimi. Rreth tyre, prindër të tjerë duar trokitnin, disa gjithashtu të emocionuar, duke njohur në historinë e Izabelës një kujtesë se familja nuk përcaktohet vetëm nga biologjia, por nga prania, përkushtimi dhe dashuria. Pas prezantimit, Izabela vrapoi në krahët e të dyve dhe ata e përqafuan së bashku, një njësi e pamundur por e sinqertë. Gjatë kthimit në shtëpi, Izabela fjeti në sediljen e pasme të makinës, e raskapitur por e lumtur. Roaldi ngiste ngadalë, duke shijuar paqen e atij momenti. Mariana, filloi ai, duke thyer heshtjen e rehatshme, unë nuk do të mundem kurrë të falenderoj mjaftueshëm për atë që bëre. Jo vetëm për Izabelën, por edhe për mua. Ti më shpëtove nga të bëhem lloji i babait që vajza ime një ditë do të më urrente. Më tregove se suksesi profesional nuk do të thotë asgjë nëse humbet familjen në proces. Mariana shikoi nga dritarja, duke parë qytetin që kalonte. Zoti shpëtove veten, u përgjigj ajo. Unë thjesht mbajta pasqyrën. Zgjedhja për të ndryshuar, për të qenë i pranishëm, për të hequr dorë nga takimet dhe kontratat për të qenë në një prezantim shkollor, kjo zgjedhje ishte e gjitha e juaja. Shumë prindër në pozicionin tuaj do të kishin dërguar një sekretare për të regjistruar, do të kishin dërguar një dhuratë të shtrenjtë si kompensim për mungesën. Zoti zgjodhët të ishit aty. Kjo bën të gjithë ndryshimin. Kur mbërritën në shtëpi dhe Roaldi mbajti Izabelën e përgjumur deri në dhomë, duke e shtrirë me kujdes, ai ndaloi për një moment duke vëzhguar vajzën që flinte. Kaçurrelat e saj të shpërndara në jastëk, arushin e pelushit të shtrënguar në gjoks, frymëmarrjen e butë dhe të qetë të atij që fle në paqe. Kujtoi si pothuajse e kishte humbur këtë, si verbëria e tij emocionale pothuajse i kishte kushtuar marrëdhënien më të rëndësishme të jetës së tij. Dhe kujtoi Clarisën, si xhelozia dhe hidhërimi e kishin çuar të kryente një akt të tmerrshëm. Her pas here, në momente të qeta, Roaldi mendonte për Clarisën dhe pyeste veten ku do të ishte, nëse kishte arritur të gjente paqe, nëse kishte mësuar nga ai gabim shkatërrues. Nuk ndjente më zemërim, vetëm një trishtim të largët për dikë që i kishte lejuar plagët e veta ta transformonin në diçka mizore. Shpresonte që ajo të kishte gjetur ndihmë, ndoshta terapi, ndoshta një fillim të ri diku tjetër. Por nuk kishte ndërmend ta kërkonte apo ta falte formalisht. Disa plagë kishin nevojë për distancë për t'u shëruar. Një vit pas gjithë kthesës, Vila organizoi një festë të vogël për ditëlindjen e 5 të Izabelës. Nuk ishte një festë ekstravagante me qindra të ftuar dhe dekorime të shtrenjta të importuara. Ishte një festë e thjeshtë në kopsht, me shok shkolle, disa fëmijë, fëmijët e Marianës dhe bashkëshortët e tyre, kuzhinierja dhe Debora që tashmë ishin pjesë e familjes. Kishte balona shumë ngjyrshe, një tortë shtëpie që Roaldi kishte ndihmuar të bënte dhe që kishte dalë e shtrembër por e shijshme, dhe shumë të qeshura. Izabela fryu qiring duke bërë një dëshirë që më pas e rrëfeu me zë të lartë që të gjithë ta dëgjonin, që familja e saj të qëndronte gjithmonë së bashku dhe e lumtur. Kërkesa shkaktoi lot të disa të rritur të pranishëm. Roaldi mori mikrofonin e improvizuar që përdornin për të animuar festën dhe kërkoi vëmendje. Dua t'i falenderoj të gjithë që jeni këtu duke festuar me ne. Por kryesisht dua të falenderoj 2 persona shumë të veçantë. Ai shikoi Izabelën. Vajza ime, ti më mësove se të jesh baba nuk është vetëm të sigurosh, por të jesh i pranishëm. Më mësove se dashuria matet me kohë të dedikuar, me vëmendje të sinqertë, me të qenit aty kur ke më shumë nevojë. Dhe u kthye nga Mariana. Dhe ti, Mariana, më mësove se familja ndonjëherë është zgjedhje, jo vetëm gjah. Ti zgjodhe ta duash vajzën time kur askush nuk të kërkoi, kur nuk ishte detyra jote. Zgjodhe të qëndrosh kur çdo person tjetër do të kishte plotësuar thjesht orarin e tij dhe do të kishte ikur. Ti je pjesë thelbësore e kësaj familjeje dhe unë shpresoj që ta dish këtë. Mariana mbuloi fytyrën me duar, tepër e emocionuar për t'u përgjigjur. Izabela vrapoi te ajo dhe e përqafoi fort, dhe 2 fëmijët e Marianës iu bashkuan përqafimit, mirënjohës që shihnin nënën e tyre më në fund të vlerësuar siç e meritonte. Festa vazhdoi deri në perëndim të diellit dhe kur të gjithë u larguan, shtëpia mbeti në një rrëmuj të organizuar që Roaldi as nuk u përpoq ta rregullonte menjëherë. Kishte gota të harruara në kopsht, mbetje torte në kuzhinë, balona të fryera në përqoshe.
por kishte edhe të qeshura që ende jehonin në mure, kujtime të reja që krijoheshin, dashuri që transformonte çdo dhomë, çdo korridor, çdo shkallë të asaj vile në një shtëpi të vërtetë. Atë natë, pasi Izabela fjeti e raskapitur por rrezatuese, Roaldi dhe Mariana u ulën në taracë, duke vëzhguar dritat e Tiranës që vezullonin në largësi. Ishte një ditë e mirë, komentoi Roaldi. Mariana ra dakord. Ishte një ditë perfekte. Ata qëndruan në heshtje të rehatshme për një kohë para se Roaldi të fliste përsëri. E di, po mendoja. Kompania po shkon mirë, ndoshta mund të filloj të punoj më shumë nga shtëpia, të zvogëloj edhe më tej udhëtimet. Dua të jemi pranishëm në çdo fazë të jetës së saj, jo vetëm në momentet e mëdha, por edhe në ato të vogla. Mariana buzëqeshi. Izabela do ta pëlqej shumë. Dhe edhe Zoti. Do të shihni që momentet e vogla shpesh janë më të mira. Roaldi pohoi me kokë, duke e ditur se ajo kishte të drejtë. Tashmë e kishte mësuar këtë, por do të vazhdonte të mësonte çdo ditë. Procesi I të bërit babai që vajza e tij meritonte nuk kishte fund, ishte një udhëtim I vazhdueshëm, me ulje dhe ngritje, suksese dhe gabime. Por tani ai kishte diçka që nuk e kishte më parë, vetdije, qëllim dhe një rrjet mbështetjeje në formën e një gruaje të jashtëzakonshme që mësonte aq shumë sa kujdesej. 2 vjet kaluan që nga ajo ditë e tmerrshme që pothuajse shkatërroi gjithçka. Izabela ishte 6 vjeç tani, duke ndjekur klasën e parë të shkollës fillore, duke lexuar libra të vegjël me entuziazëm dhe duke mbushur shtëpinë me pyetje të pafundme se si funksiononte bota. Roaldi kishte vendosur një rutinë të qëndrueshme, zgjohej herët për të pirë kafe me të, e çonte në shkollë 3 herë në javë, e merrte sa herë që mundej, I dedikonte pasditet e të premteve ekskluzivisht për programe baba e bi. Kompania e tij po lulëzonte, por ai kishte mësuar të delegonte, të besonte ekipin e tij, të kuptonte se të ishte I domosdoshëm në punë do të thoshte të dështonte në shtëpi. Mariana mbeti si shkëmbi I fortë I familjes, por tani me jetën e saj duke lulëzuar gjithashtu. Ajo ishte regjistruar në një kurs zhvillimi të fëmijëve I financuar nga Roaldi, duke zgjeruar njohuritë e saj dhe duke legjitimuar edhe më tej punën e mrekullueshme që gjithmonë kishte bërë me intuit dhe dashuri. Fëmijët e saj e vizitonin rregullisht dhe vila ishte bërë pikë takimi për drekat të së dielës ku të gjithë ishin të mirë pritur. Një pasdite të shtune, Roaldi po ndihmonte Izabelën me një projekt shkencor mbi bimët kur ajo bëri një pyetje që e kapi të papërgatitur. Baba, nëse mami Karolina do të ishte këtu, a do ta pëlqente tezën Mari? Roaldi ndaloi, gërshëra të varura në ajër, duke përpunuar pyetjen. Ishte hera e parë pas shumë kohësh që Izabela përmendte nënën biologjike që nuk e kishte njohur kurrë me vetdije. Ai mendoi me kujdes para se të përgjigjej. Nëna jote do ta kishte dashur tezën Mari, tha sinqerisht. Ajo do të kishte qenë mirënjohëse që kishte dikë kaq të veçantë që kujdesej për ty kur unë isha I humbur dhe nuk mundesha. Mendoj se ajo do të ishte bërë mikesh me tezën Mari, do t'i kishte besuar plotësisht. Dhe mendoj se do të ishte e lumtur të dinte se ti ke kaq shumë dashuri rreth teje. Izabela e mori në konsiderat këtë, pastaj pohoi me kokë e kënaqur dhe u kthye të ngjiste gjethen në poster. Mariana, e cila kishte dëgjuar bisedën nga kuzhina, ndjeu zemrën t'i shtrëngoi. Kur nuk kishte tentuar të zëvendësonte Karolinën, kur nuk kishte kërkuar titullin e nënës formale. Gjithmonë kishte qenë tezë Mari, nëna e zemrës, një rol që e ushtronte me dashuri por edhe me respekt për gruan që kishte ardhur më parë. Dhe të dinte se Roaldi e njihte këtë, se nderonte si kujtimin e Karolines ashtu edhe për kushtimin e Marianës, do të thoshte më shumë se sa çdo fjalë mund të shprehte. Atë natë, pasi Izabela fjeti, Roaldi gjeti Marianën në kuzhinë duke përgatitur kafe. U ul në tavolinë, I lodhur por I kënaqur. Mariana, filloi ai, dhe ajo vuri re një solemnitet të ndryshëm në zërin e tij, ka diçka që dua ta formalizoj. Ti je pjesë e kësaj familjeje në mënyrë të pajkuivoke. Izabela të quan nën të zemrës, dhe kjo është e vërtetë. Por dua të siguroj që nëse diçka më ndodh mua, ti të kesh të drejta ligjore mbi të. Dua të emëroj si kujdestare të përbashkët, të vendos në testament që ti ke një vend të garantuar në jetën e saj, pavarësisht çdo rrethane. Mariana I zgjeroi syt. Zoti Roald, nuk di çfarë të them. Ai I mbajti dorën përmes tavolinës. Thuaj që pranon. Thuaj që do të vazhdosh të jesh për të ajo që ke qenë gjithmonë, pavarësisht se çfarë sjell e ardhmja. Mariana ja shtrëngoi dorën përsëri, lotët duke I rënë lirshëm.
pranoj. Gjithmonë do të kujdesem për të si të ishte vajza ime, sepse në zemrën time, ajo është. Vitet në vijim ishin të rritjes për të gjithë. Izabela lullzoi në një fëmijë të sigurt, të dashur, të sigurt për vendin e saj në botë sepse kishte bazë të fortë në shtëpi. Roaldi ndërtoi një trashëgimi jo vetëm biznesi por edhe familjare, duke provuar se është e mundur të jesh i suksesshëm profesionalisht pa sakrifikuar njerëzit që duam. Dhe Mariana pa njohur punën e një jete të dedikuar për të dashur një fëmijë që nuk kishte lindur prej saj, por që fati e kishte vendosur në krahët e saj. Vila në lagjen ambasadorëve, që një ditë kishte qenë një pallat i ftohtë dhe i patëmet, ishte shndërruar në një shtëpi të zhurmshme dhe mikpritëse. Kishte vizatime fëmijësh në frigorifer, foto të çrregullta të varura në mure të shtrenjta, lodra të harruara në përqoshe. Dhe kishte dashuri, aq shumë dashuri sa që transformonte çdo dhomë, çdo korridor, çdo shkallë në dëshmitare të heshtura të një familjeje që pothuajse u humb, por zgjodhi të gjente veten. Një dekadë pas asaj dite të tmerrshme kur pothuajse gjithçka u shemb, Izabela ishte një adoleshente 14 vjeçe, e balancuar dhe e pjekur përtej viteve të saj. Në një esë shkollore mbi njerëzit që admironte, ajo shkroi për dy figura, baban e saj, i cili kishte mësuar të prioritizonte atë që vërtet ka rëndësi, dhe nënën e saj të zemrës, e cila i kishte mësuar se dashuria nuk ka nevojë për certifikat lindjeje. Eseja fitoi çmim në shkollë dhe Roaldi e inkuadroi pranë vizatimit të vjetër kur Izabela ishte 3 vjeç. Krahasimi i dy punimeve ishte si të shihje udhëtimin e plodh. Në vizatimin e vjetër, 3 figura të ndara, të shkëputura, një baba i largët. Në tekstin e adoleshentes, një familje e bashkuar, një histori shpëtimi, transformimi dhe dashurie që kishte kapërcyer të gjitha vështirësitë. Mariana ende zgjoi herët, ende kujdesej për Izabelën me përkushtim të palëkundur, por tani si zgjedhje e vetëdijshme e të gjithëve, jo si rrethan aksidentale. Roaldi ende punonte shumë, por kur në kurriz të familjes, gjithmonë duke balancuar, gjithmonë i pranishëm në momentet që kishin rëndësi. Dhe kur Izabela, vite më vonë, do të shkruante tezën e saj të diplomës për strukturat familjare jo tradicionale, do të përdorte historinë e saj si studim rasti. Do të fliste se si një punonjëse pastrimi u bë nën e zemrës, si një sipërmarrës i obsesionuar mësoi të ishte baba, si një familje u rindërtua nga hiri i tragjedisë dhe pothuajse shkatërimit. Do të fliste edhe për Klarisën, jo me zemërim por me dhemshuri, duke njohur si plagët e pashëruara mund të na shndërrojnë në versione të errëta të vetes, dhe sa e rëndësishme është të kërkosh ndihmë para se dhimbja të kthehet në helm. Historia e familjes Ali Mehmeti Koreshi u bë, në qarqe të vogla, shembull se kur nuk është vonë për të ndryshuar, se njohja e gabimit kërkon më shumë guxim se sa këmbëngulja në të. Dhe se familja ndërtohet si me gjak ashtu edhe me zgjedhje të vetëdijshme për të dashur dhe për të qenë i pranishëm. Ishte histori e shanseve të dyta, e faljes që shëron, e dashurisë që te i kalon titujt dhe rolet sociale. Të dashur dëgjues, shpresojmë që historia e Roaldit, Marianës dhe Izabelës të ketë prekur thellë zemrën tuaj. Nëse jeni emocionuar nga kjo udhëtim transformimi, faljeje dhe dashurie të vërtet, klikoni butonin e pëlqimit, abonoheni në kanal për të mos humbur asnjë nga historitë tona dhe tregoni në komente cili moment ju ka lënë më shumë mbresa. A u identifikoni me përkushtimin e heshtur të Marianës? A ndjet dhimbjen e Roaldit kur kuptoi se pothuajse humbi gjithçka? Apo ndoshta kuptuat plagën e Klarisës që e çoi të merrte vendime të tmerrshme? Duam të dimë mendimin tuaj. Çdo ditë, ne sjellim rrëfime intensive si kjo, histori që zbulojnë anën më të thellë dhe të vërtetë të shpirtit njerëzor, që na bëjnë të reflektojmë mbi zgjedhjet dhe marrëdhëniet tona. Ju presim në episodin tjetër me një histori tjetër që do t'ju emocionojë dhe do t'ju bëjë të mendoni për atë që vërtet ka rëndësi në jetë.